Shëndetje të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate, por dhe të gjithë ju që jeni në kërkim të një biznesi ku sipërfaqja e shtrirjes të tij të jetë bujare. Por në rastin aktual, një të tillë do t'ju prezantojmë me mundësi shtesë të cilat mund të japin atij emrin ani me shumë porta. Pasi yrje daljet në të do të jenë nga shumë drejtime të ndryshme. Njëra prej tyre është dhe dera që ne po shohim tani, e cila të nxjerr drejt për së drejti në yrje të pazarit të Korçës. Le të shohim tani dhe pjesën e brendshme kësaj njësie biznesi, si dhe çfarë ajo na ofron. Më ndiqni ju lutem. Ja tek ndodhemi në brendësi të kësaj njësie biznesi, ambientet e së cilës lehtësisht duken që ka funksionuar si një bar kafe. Totalisht e mobiluar do të jetë në funksionin tuaj në bazë të përdorimit të saj, ashtu si që edhe ka funksionuar aktualisht. Gjithashtu në ndihmë i vjen dhe pjesa e kuzhinës, nga ku ka dhe njërën prej yrje daljeve, e cila mund të funksionojë duke shndruar këtë bar kafe në një restorant apo në rastin më të thjeshtë në një mezeri. Kjo derë që shohim është dera e cila të nxjerr në pjesën e mbrapme të këtij pazari, pasi aktualisht vendodhja e kësaj njësie biznesi është në qendër të pazarit Maqedonas. Në përberje të saj, kjo njësi biznesi ka dhe 2 tualete. Vendodhja e kësaj njësie biznesi me një sipërfaqe prej 110 metra katror, me yrje dalje të shumta, që si thamë edhe pak më parë japin asaj emrin ani me shumë porta. Ndodhet eksaktësisht në qendër të pazarit Maqedonas, ose ashtu siç mund të njihet nga shumë korçar pranë këpucari Rejli. Këtu ju të dashur miq, mund ta zhndroni ata në biznesin të cilin shumë keni kërkuar. Mund ta zhvilloni ata në biznesin i cili aktualisht ka funksionuar. E gjitha kjo nëpërmjet një çmimi qiraje, i cili do të vendoset në bazë të perspektivës tuaj të zhvillimit të kësaj njësie biznesi. Prandaj, mos nguroni të telefononi në numrat tanë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tonë tjetër të telefonit 069 78 96 222. Dhe mos harroni, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt, ju mirëpresim.